Rritja me shpejtësi gjatë javëve të fundit e numrit të të infektuarve me COVID-19 dhe fillimi i masave kufizuese për parandalimin e përhapjes së mëtejshme, sipas psikologut Altin Nika, duke si ka gjetur të papërgatitur qytetarët, një pjesë të cilëve po i zbatojnë formalisht si vendosjen e maskës në rrugë, ashtu edhe distancimin fizik. Është një lloj regresioni psikologjik i cilin individ nuk arrin që t'i bajnë ballë për herë dytë. Kjo lidhet shumë edhe me aspektin ekonomik, me aspektin e jetesë, punës, fëmit sa në shpi, sa në shkollë, sa online, të tjerë që nuk arrinë nështë që të sigurojnë edhe jetesën, sepse masorës 22 sot aktualisht shumë nga biznese myllën, dhe nga pikpamja psikologjikë është një nërshim, transformim për herë dytë i pa përgaditun, edhe për realitetin tonë me cilin ne jetojmë. Psikologu Nika thotë se prej muajsh ka një konfuzion të madh në informacionet rreth pandemisë, ndaj është e nevojshme që qytetarët të jenë të vëmendshëm dhe të dinë të përzjellin burimet e besueshme, duke u drejtuar gjithmonë institucioneve shëndetësore. Në një botë në cilin ne jetojmë, në një muri të madh informacionit, aftësia jonë gëlltitëse apo përthithëse është shpeshherë të informacionet kontradiktore, shpeshherë informacione jo të sakta, dhe kjo shkaktoi një lloj çorientimi tek individi, duke mos i dhënë mundësi që të njek apo të filtrojë ato lajme të duhura. Kështu që këshilla e parë është tek pjesa e lajmeve. Këshilla e dytë është që gjithmonë të komunikojnë me mjekët. Sot është fjala tyne. Psikologu Fatjon Taibi ka një përvojë personale me COVID-19. Ai u infektua disa javë më parë dhe ju nënshtrua terapisë në shtëpi. Psikologu Taipi thosë se në rastet e infektimit, frika, ankthi dhe paniku janë të pranishme, por është e rëndësishme sipas tij që të ruhet qetësia dhe këshillat të merren nga profesionistët e fushës. Prandaj është shumë e rëndësishme që në këtë moment nalen, bëj një hap mrapa dhe të konsultohen me njerëz ose me profesionistë të cilë dinë me përcjellë një informacion i cili nuk është i deformuar dhe nuk e shënon atë në situatë alarmi. Është shumë e rëndësishme që të ruhet qetësia dhe të ketë një lloj reflektimit rreth simptomës, rrezikshmërisë që ka simptoma dhe pa e deformu dhe pa kalun mendime irracionale. Si psikologa i thotë se ka vëzhguar situatën e ditëve të fundit, kur vendi është futur në një fazë të re të pandemisë dhe kur kanë nisur të merren masat e para për kufizimin e lëvizjeve dhe grumullimeve. Është e rëndësishme, thot ai, që të zbatohen këto masa para se të gjendemi para situatave të panjohura. Unë kam bërë vëzhgimet e mia dhe veri, sidomos të rinj që nuk janë të ndërgjegjësuar për sa i përket rrezikshmërisë që ka infektimi, si tek të rinjt vetë, por edhe tek moshat edhe grup moshat të tjera. Mbledhjet që bëjnë të rinjt janë pa respektu masat dhe pa rujt distancën. Kjo është një realisht shumë e rrezikshme dhe ju bëj thirrje tonë të rinjve si një person që ka kalu Covidin, po dhe si një psikolog i cili merret me shëndetin mendor, që të bëjnë kujdes për faktin se duke kanë një sëmundje që nuk e njohim mirë, si profesionistët edhe ne do të përballemi me një të panjohur, siç është ky virus, dhe përballemi me të panjohur në çdo moment sjell pasiguri. Psikologët Nika dhe Taibi thonë se në këtë fazë të pandemisë, një pjesë e familjeve shqiptare tashmë kanë persona të infektuar me COVID-19, dhe se përballja këtyre familjeve me COVID-in shërben si përvojë se si gjithsesi duhet të sillet me pandeminë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.